pije na erdhe me. Kamerë! Hapuri, hapuri! Këtu këtu rimena më të ka ta fejti, hajde shpejt. Foto një mërë në kalo! Foto një mërë në kalo! Foto mërë në kalo! Jo mërëna, mësë fut njëri! Te, pasë të tjene! Tu, tu! Ja, te, te, ja, njëri! Ku janë? Njëri! Shqiptar! Au! Një, dy, tre! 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 E kemi mbrojtë. E kemi shkelë, e kemi shkelë. Qa kemi mojtë? Ti e me zëri prej ka të në kemi. O, e prishë obi dhe pa dashën. Edhe pa dashën. Pa drejtë, pa drejtë. Lidhi tovat, lidhi tovat, pasaj dvaj më të. Hajde, hesni. Lidhi tovat je, veri kosh. Po ku mbrojtë pa gjera se latë nga. Lidhë, ma ka futu njerë dhe sot të e. Pa me se e leta, e leta, e shumë leta. Qa e leta, disa fort gjuajte. E, disa da të gotur. Lidhi tovat je. E, Dani gotat e kuqë dhe rozët. Ja, shikës. To shtypën e. Dhe bëjmë kalan më të vogël, që të bëjmë? A da sa jo, a ne ju them që duhet organizimi, se një rrimë të kurit. Po pra, se sa që vino atat dhe frishin, majmë. Po tre vetë, të rrëshën shëfshë, hajtë të shuhuj një, dili për po. E mbaroj, më dili për po. E mbaroj në fund, që një shafë. Gota të rozën, da. E, u fa mirë, Blora, Blora, Blora. Po mirë, se këndë rëdzu qifë. U kam pritur gjitha të tomë. E, Blora, nuk shkohet në luft me pute. Blora, Blora, ti. Më shike. Bije koshme, bije koshme. Jo, balli prishna me jasti që të ose ti kam pritur. Ishti topët e, ishti topët e. Po fa të mirë, disa kopa kam pritur për zotin e ma. Po në ma kanë gjuj kohën dhe krokë, po që të më duhet. Unë anë në gjyre, po. Po se mbaroj isha me lollën, unë mbaroha në to qa dorëzon të me. Po mirë se se kënë rëdzu gjithë ja ka meti që kështë që s'kimi. Kënë në këj boli, në brama meje. Pune ti prit me jastiqe. Po në loqë, mil gota. Lene, hajtë. Kjallë shumë e punë bakë. Pase, iku du të përshinë. Unë prish kalaja, hajtë du. Aha, Vlora, ik visha i pantuta, ik të rini rëha. Mos, hajtë në notë për janë i tjetër. Po, pra, këtë më gjeni notë. Betejën tjetër me qënë po. Hajtë, mil një gotat. Po, e tre vetë, du t'i njekën një akam ma kom, se mos me elan. Tre kotë. Po, pra, tre ke njoni, jo një me kurriz. Pa, ka, mos e ka me dorë. Jo me dorë, topët, mbroj mas bin kala. Ik, mas e ikin ato, këte, asore. Ula, ju i shkenë të kema. O, Vlora, ka më të si të vesh të vesh është a i paktu të rrish rahat. Jo. Po, rini, be unë i bëndë një sfilat mote. Mujnë të qimë, ti! Pa, da, be kanë! Ti, shrapi, ja, të finishe! Pa, ikoli!
Ti je si kumena. Qetësi, qetësi. Shikosh koje. Ato që kam bërë, ti shikosh koje ku ke muaj. Po juve. Ato shikoni, ha. Po rish na gafti pam pam. Po ti pse u futë brenda? Ku do? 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 Ku do?